Rilindasi i shquar Andon Zako Çajupi ka shkruar: Shqipërinë e mori turku i vuzjar, shqiptar mos ri po duku shqiptar. Të ka bërë perëndia luftëtar, si të lodhi robëria shqiptar. Do me thënë edhe 100 vjetë para kështu kemi qënë, si qemi sot. Flën gjumë, shqitet deti nuk qohet njeri farë, jo shqitet për falet. Shtypet popullin nuk do t'ja di njeri. Tani unë Çajupit po i ndryshoj pak. Pak tekst, po pak fare. Do me thënë, Shqipërin e mori Edi i vuzjar. Shqipëtar më sëri po duku, shqipëtar. Të ka bërë perëndia luftëtar, e si së lodhi robëria, si së lodhi Edi Rama, o shqiptar, e qoha lumat, qoha se nuk të gjenë gjë, do fitosh të drejtat e tua.